shumë e komplikuar gjëja, do të mendosh çfarë do prekësh. Çfarë do të mendosh, kupton? Çfarë mesazh do të japësh, çfarë imazhi ka ngjarje të cilët ndodh, pra është shumë e komplikuar, do duhet jo për hir të interesave të momentit të X media, të X rrjete sociale, të X klikimeve, të X përfitimeve, nuk do duhet të publikohet gjithçka. Shikoj, mendova unë këtë që thoni ju te rasti i Liridonës në Kosovë dhe vetëm një 3-4 ditë mund ta kem bërë si tendë se bra më në vim, por nuk është lidhje vetëm klikimi. Lajmi duhet zënë tani se s'mund ta mos ta japësh fare. Dakor, po hyni den jo. Se ka dy kahe. Je zoti Sula, e bëjmë vetëm si diskutim. Ka dy kahe, ose mos e jep fare dhe nuk ja tërheq askujt vëmendjen. Jo, që mos ta bëj si veprim, ose e jep edhe jam dakord me ju që dhe mund ta shtysh dikë pastaj ta kryesi atë. Ktu ka një drejtë zoti Sula. Po pra prandaj them, po të bësh realizatorën në gjithçka, fillojmë hyjmë në detaje. Ke shumë drejtë, ke shumë drejtë ca pika. Pastaj ngrihen. Mund të shtysh dikë tjetër sot ta vrazë un, pra meqense edhe mua do të martoj me zor. Është edhe studiuar kjo që. Kuptova, kuptova zoti Sula. Ktu e kemi të vështirë ne, për vërtetë. Po sendan ose mos ta hapësh fare. Ti je për ta dhënë lajmin. Kështu që ka dy kahe. Mos kthehet në një fenomen përsëritës. Ti shikoj ka krijuar konflikte familjare që edhe për rastet e bandave japin korrelacione që ky ka thënë kështu ai kështu gjëra dhe shtyn ai e merr me qenë, janë shumë probleme, nuk është aq e thjeshtë. Pra gjithçka mjer si puna e erës presionit, vjen presioni shpërthem pastaj. Jo, Sula, po e di për çfarë jam kundër rum, se ne bëjmë të diskutim gjithë ditën, se edhe me dy kolegë të tjerë jemi. Unë jam kundër kur dalin dëshmi që janë duke u dhënë për shembull nga Dumani në SPAK, Nureddin Dumani e kam fjalë. Kur dalin ato që prishin çështje hetimore, jam shumë dakord që okay, mund të kursehemi. Po tani të themi që është vrarë në Durrës. Nuk po themi kët edhe një herë. Pra kjo që thua ti, kjo është një selbi gjë. Sa kupton tani? Kur flitet në institucion, dalin këto gjëra me detaj, me pikë, me prishje. Çështje hetimore. Ne pa ndonjë ne po marrim çu tash për ta çfarë zëvë të mëzuçi situatë. Shikojmë në mbledhje grup parlamentari, themi ore. Po si e bën, mos si mund ta bëj njeriu mirë. Jo të japi detaje. Sepse ka diskutime. Sa flasim ne këtu. Media është e kujdesshme rastin e vetvrasjeve. Ne pak shumë nuk i japim rastet e vetvrasjeve dhe arsye sepse mund të bëhen shkak për përsëritje. Por kjo është një ngjarje që në asnjë vend të botës nuk do duhet të pasurohet. Okej, që flasim që jepet një rësi ekstreme. Dakor, me këtë rast kuptuam edhe që zoti Sula mos të shkruaj asnjë gazetar se çfarë ndodh në mbledhjet e grupit parlamentar të PD-s, se ka në plan të japi asnjë lloj informacioni. Nuk di nga zoti Sula, pra ta marrin vetë drejtuesin. Janë gjëra që do duhet. Doja ta thyeja pak nga ngjarja. Po e nisme zotin Çipa, pas e do marrë vendimin tuaj në studio, vizita e Zelenskit, për të kaluar tek tema për cilën jemi mbledhur. Pse zgjidhet Tirana, çfarë roli ky çka Shqipëria dhe situata në fakt, ndoshta ju mund ta mendoni ndryshe, po edhe e tensionuar në Ballkan që mund të jepet një mesazh stop luftës. Kam përshtypjen që është gatishmëria e Shqipërisë dhe preferencë e aleatëve më të rëndësishëm ndërkombëtar që në Tiranë të zhvillohet një samit i udhëheqësve të Evropës Jugërindore për atë që konsiderohet çështja më e rëndësishme e hapësirës gjeopolitike të botës Ukraina. Gatishmëria e kryeministrit Rama për ta vënë në dispozicion kryeqytetin për një samit të tillë është në fakt një tendencë e tij për ta përdorur diplomatikisht dhe me qëllime politike një samit të tillë. Dhe natyrisht një gjë të tillë do ta bënte kushdo, por në kushtet kur vendi jonë tashmë është i përcaktuar në dasit e mëdha gjeopolitike, duke mbajtur krahun absolut të një vend antar i NATO-s me aleantët strategjik janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kuptohet që ai merr benefice jo vetëm gjeopolitike dhe të profilit diplomatik, por edhe benefice politike për sa i përket zërit, autoritetit dhe kryesisht partneritetit individual që ka me udhëheqësit ndërkombëtar. Ky samit është i rëndësishëm, por natyrisht mban edhe delikatesë, sepse vënia e popujve dhe vendeve të vogla në epiqendër të cikloneve gjeopolitike mbart riske të njohura dhe riske të panjohura. Në kushtet e tanishme Shqipëria mendoj që ka dy arsye që e përdor. Pas lënies të mandatit të kryesimit të Këshillit të Sigurimit me bashkëkryesim, ajo e rikthen një samit të tillë në funksion edhe gjeopolitik, por edhe në funksion diplomatik dhe politik për rajonin. Në kushtet e vendeve të Ballkanit Perëndimor, Shqipëria në fakt është e përcaktuar si një vend i pozicionuar gjeopolitikisht, por që mbart edhe një traditë të shkëlqyer në arkun kohor të 20 viteve, që nuk gjeneron probleme me fqinjët, nuk ka krijuar incidente dhe pastoja,
nuk përfshihet në konfliktet bilaterale apo qoftë edhe të dimensioneve të tjera. Të ky është mendoj një PR pozitiv për vendin dhe për përfaqësimin institucional të shtetit në raportet ndërkombëtare.